përgjigju serbes armiqve, se nuk të turpëroj. Ishte besa që jepte populli partisë. Realiteti çdo ditë vërtetonte drejtsinë e vijës së partisë. Reforma agrare, industrializimi i vendit, kolektivizimi i bujqësisë po transformonin Shqipërinë. Socializmi zgjonte vullnetet e ndrydhura të shekujve dhe nxirrte në pah vitalitetin e popullit ton trim, punëtor e të talentuar. Të stoliste dhe të bora e rallë të Tiranës, të gjithë do të bëheshin pakës fëmijë. Por le të kthehemi në ditët e zymta të marsit 1953. Para shokut Stalin e do t'i këndrojmë të dëshmi këtë qështje së madhe të Leninit dhe të Stalinit e do të ngrojmë lartë zona tona e do të sulmojmë në vrru për para e të korru fitorje të reja. Por ne Stalini nuk ka vdekur, nuk mund të vdekur si kur a i rol dhe do të roj në shekuj. Tradhtare e Krushovit me pikpamjet dhe veprimet e saj antimarksiste e shkatërrimtare do t'i sillte dëmet pa llogaritshme lëvizjes komuniste e punëtore, çështjes së socializmit e të revolucionit në botë. Dhe shantajet përplasëshin njëri pas tjetrit mbi udhëheqjen e partisë sonë, por tashmë selia e tyre ishte Kremlini. Në maj 1955, Partia Punës Shqipërisë zyrtarisht kundërshtoi vendimin arbitrar të Krushovit për të rehabilituar klikën e Titos. Tradhtia i lidh tradhtarët. Kongresi 20 do të pagëzonte triumfin e revizionizmit modern. Përsëri reflektime të thella. Ditën e të tëra në krye të byros politike, në selinë e komitetit qendror të partisë, apo në këtë sallë, me shokët ose vetëm gjera për mëngjezit, u dhe hejtësi i partis ndihte hap pas hap ngjarjet, analizonte situatat. Revizionizmi modern duke shtrembëruar marksizm-leninizmin, kërcenonte drejt për drejt
edhe patet e socializmit në Shqipëri, lirin dhe pambarsin atë dheu. Në momentet e preokupacioneve e të halëve të mëdha, a i ndjen të më tepër se kur nevojën të kthej qofte dhe pak qaste të kaneja e shtrejt. Nëna si nëna, me intuitë e kupton të shumë mirë të biri. Zëri i saj ishte si një dorë e dashur që i terte djersën e balit, i lehtëson të halër, i qartëson të mendimin. Dokumente, radiograme, orientime për shokët, vetiu u shfaq përsëri firma e viteve të luftës, Shpati. Male u thiqe i lufta, të shveshur, të pangren e pa armë ishin partizanët, i pakapërcyshëm duke i rrethimi nazistë. Ata që i qeshin si miqe e aleatë në këshiluan të dorëzoheshin. Ju e kini kotë, në tha anglesi. Ju e humbët luftën, ju jeni të rrethuar, dy rrugu mbeten, ose të vriteni, ose të dorëzoheni. Por partia u përgjigj, kjo që guxua të thoni është kulmi i tradhtisë. Ne nuk do të dorëzohemi, ne do të vazhdojmë luftën tonë deri në fitoren e plotë. Nuk mund të bëhet ndryshe as këtë radhë, jo revizionizmit krushovian. Luftë tradhtarëve të marksizëm-leninizmit. Lëviti në 60 e në veri prapë në Moskë, ja për plasi në fytyrë, që diti gjithë një botë në veri. Turqme arrije. Lora kishqen jona, beti e përjet do të mbetet jona. Këtë akt të guxim shumë partis punës Shqipëris, historia do të sankcionon të në kushtetur. Bazat e huaja nuk e mbrojnë, por e minojnë pavarësin e një vendi. Partisët e popullit tonë, imperialistët dhe revizionistët, na kanë halë në sy dhe na urejnë. Ata tërbohen kur shohun se brënda në prapaviat e tyre, një vend i vogël dhe një popull heroik, lëfton me heroizm dhe me këndungunje për të mbrojtur lirinë në pavarësinë e tij dhe ndërton me sukses socializmin. Oh,
masat, bashkëbisedimet e vazhdueshme me to, për herë janë kthyer në burim forca shërinimi e frymëzimi. Atje verifikohet saksia e vijës së ndjekur, grumbullohet mendimi dhe përvoja e pashtershme e mësuesit të madh e pagabushëm popull. Lindin idet dhe projektet e të ardhmes më të ndritur të Shqipërisë socialiste. Kërkon ritme të reja, për masa të reja. Ndërtuam në fillim hidrocentralin e parë Lenin dhe i quajtëm Gjigant. Gjigant me 5.000 kilovator. Po si duhet quajtur Fjerza me 500.000 kilovator? Po kaskada hidrocentraleve mbi drin, reflekset së cilës derdhen e lamburisin në të gjithë Shqipërinë. Plot gojën se nuk ka rreth e zonë të Shqipërisë që shoku Enverogjat mos e ketë shkelur me këmbë. Nuk ka vepër të pesëvjeçarëve ku ajt mos ketë qenë një ose disa herë. Janë me mira e mira punëtor, fshatar, intelektual, ushtarak, të moshuar e të ri, që ai një personalisht. Dhe kudo, zemra e hapur e popullit i thotë, ardhë Shqibar, dita një minjë. Transformuam në këto vite fushat dhe malet, qytetet dhe fshatrat, mendjet dhe zemrat. E bëm Shqipërinë të bukur dhe të re, një vend që rron dhe rritet me djersën e tij, që nuk një kriza e papunësi, një vend të elektrifikuar skaj me skaj. Gjithçka e arritëm me punën tonë, me luftën tonë. Klasa shfrytëzuese e me të vërtet të lirë është një politikë revolucionare e internacionaliste. Ajo është e çlirua dhe nga shenja me vogël e nacionalizmit të ngushtë përgjese, e shovinizmit, e ekskluzivitetit nacional ose e nërvlerësimit të popujve tjerë. Populli shqiptar ka respekt për çdo popull dhe u do të mirën të gjithë popujve.